Në këtë episod të videopodcastit Zëm e Mirën, kam një të ftuar nga New Yorku, por është shqiptare, madje korçare. E dim të gjithë margjinë e lotarisë që duhet t'jesh korçar që të bjerë. Kështu ndodhi ndoshta me familjen e Linda Treskës, kur në vitin e brisht 1997 morën vetëm valigjen secili dhe pasaportën, duke ikur nga Shqipëria drejt Amerikës. Ajo ishte 16 vjeç atëherë. Sot është mami e tre fëmijëve, ka krijuar kompaninë e saj të produkteve të bukurisë në New York, Pinch of Colors, dhe nga Instagrami, nëse nuk do poston të lakror dhe valë shqiptare në mbrëmjit e sajtë të filantropis, mund të amarësh edhe për një skinny New Yorker. Pa tjetër. Nëse nuk do të kuptoja, ashtu dukesh në fakt. Pa skinny New Yorker, në bën jeta dhe fakti që nuk kemi asnjë moment të qetë ose pushim, sepse jetojmë në një qytet shumë aktiv, dhe jam e lumtur që jam aty, edhe pse më mungon Shqipëria. Është një vend që e adhuroj dhe vi çdo vit. Po kam 25 vjet në New York. Respekt njëherë për ata që ja dalin dhe kanë sukses, edhe bëjnë gjëra. Integrohen vërtet shumë mirë në shoqëritë e tyre. S'është e lehtë ja dalësh në New York me atë ritëm frenetik. Unë e di bashkëshorti yt Genti është avokat në Manhattan, ndihmon shumë emigrantët, po ti ndërkohë ke bërë rrugtimin tënd. E ke nisur në supermarket. E kam nisur në supermarket sepse nuk flisja anglisht. Kur kam qenë këtu në shkollë, kam studuar vetëm frëngjishtën. Por pata fatin të jetoja edhe 2 vjet në Rumani. Kam dalë jashtë shteti me bursë studenti dhe flisja frëngjishtën dhe rumanishtën. Dhe kur kam lëvizur në New York për e të parë, ishin dy gjuhët që më kanë dhënë shansën të mbijetoj, sepse anglishtën nuk flisja fare, nuk dija as edhe një fjalë. Po, frëngjishtja, besoj frëngjishtja më shumë se sa rumanishtja atje, apo s'është e thëmë? Ka qenë, është një komunitet shumë i madhë rumun në New York, dhe tani më pas shumë vitesh, mora vesh që është një komunitet shumë i madhë frances, në Larchmont, New York, po thua se gjithë qyteti është me frances, me gjithat më kanë ndihmuar shumë për të mësuar dhe për të komunikuar gjatë kohës, periudës 3 mujorës e të parë që nuk e flisë gjuhën dhe fillova pa nga pak. Dhe ka qenë supermarketi ai që më ka ndihmuar të komunikoj me njerëzit, të kisha kontakte direkt me fjalet e përditshme, derisa hyra në temë pa nga pak. Ndonjëherë anglishtja për shembull, ato fjalet e vështira e përditshme të duken më të vështira. Unë e gjej më kollaj veten të përkthej një fjalim politik sesa të them ndonjëherë një gjë të thjeshtë. Nuk e di pse ndodh kjo. Po është edhe kjo pjesa slang që flasin shumë shpejt, i presin shumë nga fjalët, edhe në qoftë se nuk jeton aty çdo ditë, veshin nuk është mësuar me ato fjalë të vogla apo të shpejta apo të prera dhe them ndoshta ajo është vështirësia. Dhe sa qëndrove në supermarket? Atëre. Ndërkohë dhe studioja. Në 97-ën po kam punuar në supermarket, edhe ishte fillimi ton shumë i vështirë. Mund të them kam qenë aty 9 muaj, sepse hyra direkt pasaj në high school, në gjimnaz. Dhe njëkohësisht mora vesh që ishte një shkollë për make-up artistry, që ka qenë ëndra ime, edhe pse nuk e di arsyen, pse ndëroja të isha në botën e tualeteve, kozmetikës, modës. Është pak vajzash kjo? Është, po e kisha shumë theksuar. Më të theksuar, po them, nga çdo person që isha rrethuar në atë kohë. Doje të bëje nuse në atë kohë, apo mendoje këtë kompaninë e madhe? Nuk e di, kishe shkuar të kjo ëndra madhe? Si e mendoje ti, si e kishe vizionin atë kohë? Do me thënë, ishte një ëndër e largët shumë, që nuk e dija nëse të realizohesh, po doja të krijoja diçka. Ishte gjithmonë fakti për të krijuar diçka. Se çfarë nuk e di. Por kur lëvizëm në New York, e kuptova që ishte vendi i ëndrave, gjithashtu dhe i modës, edhe i kozmetikës, edhe kishe shumë mundësi për të bërë gjërat që doja të bëja. Gjën e parë regjistrova një shkollë make-up artist dhe kam shkuar aty për 6 muaj dhe kam marrë certifikatën si make-up artist. Ajo gjë më dha drejtim, si ta them, në kuptimin se hapi shtegun. Hapi shtegun, fillova të punoja pasaj për kompanira të mëdhaja si make-up artist. Po, të ka ndihmuar fakti që ishe kështu elegante, gjatë, bjonde, i shohin, janë në kuptimin
Në thonjë za si përfajsor njërërkezët, është dhe bota që ishe pak të gjërat, të ndimon do njëherë pamja? Atëherë, nuk e di, do më thënë ishte më shumë fakti që kisha talent, vlerësoheshe dhe vlerësohet shumë talenti, në përgjithsi, në Amerikë dhe New York të kam vërej, që në qofë se ke dhunë ti, ke dëshirë, ke talent, të hapen dyërt, sepse Amerikanët këtë gjë e vlerësojnë shumë. Nuk rëndësi në qofë se i bardh apo racë. Unë në fakt në fushën time kam punuar me shumë, do me thënë, racat të ndryshme, njerës të ndryshme, nga shtetet të ndryshme. Është një biznes internacional që më ka përplasur me shumë njerës të ndryshme. Kam patur fatin, më të them. Por është puna ajo që vlerësohet më shumë. Absolutisht, pa. Dhe kam qënë shumë workaholic, kam punuar shumë, e kam adhuruar dhe vazhdoj të adhuruar. Kur thua workaholic, sa orë në ditë në kupton, kur zgjohesh dhe kur fle? Të t'jap një shëmbull. Atërë, 6 vitet e para, në Amerikë, nuk kam patur asë edhe njëllë pushimi, punoja 7 ditë një avë, shkoja në shkollë, kisha dhe 2 punë tjera. Dhe më dhe në gjithë më kam punuar 2 ose 3 punë të njëtë në kohë. Nuk kam patur asë një moment pushimi, dhe më dhe njërëzë kur fesonin Christmas, që është aty bëllësht dhe gjë, ose Thanksgiving që i kemi shumë dhe, ose July 4th. Unë do kisha gjithë mund diçka, do një event, do një party, do një martes, fejes, diçka që më bënte gjithë mund të punoja. Dhe nuk rëse ankohem, se ka qënë, nuk e bëja me idin që ishte punë. Do me thënë, për mua ishte kënajsi. Ishte pasion, ishte ndër, tipo ndishje, ju dhe në tënë në një kuptim. Sa vjeç ishen ato kohë? 20, 21, 22? E fillova punin që 16 vjeçë, dhe dheri sa mbarova universitetin, moshe 22 vjeçë, kam qënë non-stop. Do me thënë, nuk besoj se ka, kur i mendoj orë, nuk kisha pushim, në asë një loj momenti. Por, më përqindet e pak leku, të ndretën. E pa, nga korqa. Nga korqa, dani, nga i kanë vëneve. Na i kemi i kështu si damë këve, këve zërsh. Jo, arritë të kuptoj që një femër që bën lek dhe ka mundësi të rinë në këmë të saj, ke një independencë shumë të fortë dhe të fuqishme nga çdo gjë. Dhe gjë e parë ka qënë nga familia ime, nga prindri tim. Nuk doja të isha në varësi të lekve dhe tyre, nuk doja të më caktoheshe. Kuota. Me limite, nuk do shkosh këtu se s'mundemi. Dhe nuk kam qënë person që kam argëzuar, apo që kam abuzuar, sepse kam ndihmuar familjen time në maksimum, por doja të ndjesha që edhe unë kisha diçka, kisha fuqinë time për të bërë lek dhe për t'ju përballuar jetës në çfarë do lloj momente. Të kuptoj shumë mirë, Linda, unë kam qënë 21 vjeqe, isha në fakultet, edhe arsye që unë jam sot gazetare, mund tjetë për një 2.000 lek shtë babit, sepse kur ja kërkoja, më thoshtë të ta dash pardje, po nuk më dilin, dhe në fakt, nuk ishte pasioni sa ishte nevoja për disa shpenzime, për para. Më pas, pas ta i fillon dhe e zbulon, po është e vërtet kjo? Shumë më pas, sepse ka qënë gjithmonë. E di ku është e mira e asaj që e ledzoj në historinë të ndë edhe të Amerika, edhe tek vëndet e zhvilluara, ta mësojmë paran për mes punës, jo ta fitosh shpejt, ta fitosh avash-avash. Kjo rruga, deri tek maja që mbritë e ti, të zhdashur 18 vjetë për ta për biznesin të. Ti ke punuar për Estee Lauder, për Laura Mercier, si, jo si i fitove se e kuptoj që i ke fituar me talente me punë, qëfar vodhe ti në kuptimin metaforik prej të mëdhenjve, se këto janë kompanit më dha. Qëfar kanë ata që kanë sukses, që ti e kape dhe ditë të apërdorësh të e këbiznesi rëtë? Ka qënë një moment kur kam qënë, mund të them, 18-19 veç, që ishë akoma në vrullin e punës, dhe punoja për një dyqan, do shte këtë gjuar, Macy's. Macy's, po, kam dëgjuar. S'kam qënë asë njerë në Amerikë, po e kam dëgjuar këtë Macy's i në pamshë. Kur të vishë, do të qënë gjithë dyqanë që kam punuar, ose ashtë të fillova. Do të avëj me shumë knajtësi. Atërë kam punuar në gjitha dyqanët që janë këto të kozmetikës, që janë edhe me emër të math, Macy's, Bloomingdale's, Barney's, Bergdorf Goodman, Barney's në mbyllë, fatkesisht, Henry Bendel's në mbyllë, kanë qënë gjëra që janë afektuar dhe nga pandemija. Por,
Ka qenë një moment, gjatë sa periudhe kohë, isha shumë e vogël, shkoja në universitet, dhe punoja për një kompani që në atë kohë u ble në Estée Lauder dhe quheshe Origins, që ose këtë gjuar, vazhdojnë akoma të jetë shumë e madhe si kompani. Dhe atë ditë, menagjeria e Origins në tha që duhet të pregatiteni, sepse do na vinë njerëz nga corporate. Dhe unë nuk isha dëgjuar fjalën corporate. Tha, çfarë është corporate? Mu duk diçka shumë e madhe. Edhe është shumë e madhe. Kështu që pastruam vendin, ndruam gjithë atë uniformën, se ishme uniforma, u bëm gati. Dhe pas pak, kanë hyrë gati 20 veta, gjithë pjesa korporatës, të njerëzve që drejtonin biznesin e Origins. Uh-huh. Dhe këta njerëz punonin në 5 Avenue dhe 59 Street, që është ndërtesa e Estée Lauderit, që është shumë shumë e madhe, para Plaza Hotel, në qofse... Nga filmat i ditë të gjitha. Po. Dhe ka hyrë një person, me emrin Lynn Green, një grua gërgja zonjë, ajo ishte një nga CEO-t e kompanisë në atë kohë. Uh-huh. Dhe e mbaj mend unë fëmi, se 18 vjeç, dhe ishte shumë shumë edukuar, shumë e sjellshme, shumë e ëmbël në sjellën, po na foli gjithë. Dhe duke i parë këta njerëz në kokën time tani fillohet pyesja. Çfarë kanë këta njerëz që kanë arritur aty? Çfarë kanë? Nuk kanë asgjë, thjesht kanë punuar shumë shumë hard dhe me një pikë qëllimi që doja arrin diku. Domethënë është ajo se s'më vjen në shqip tani fjalë. Ma thuaj në anglisht ka gjë. You set a goal. Po, ti vendos një qëllim. You set a objektiv. Goal. That's it. Nuk është nuk të motivon asgjë tjetër përveç faktit që ti je e shefa të gjithë, thua why not me. E kupton? Dhe në atë pikë kuptova që nuk është thjesht, domethënë biznesi ku punoja unë atë moment nuk mbaronte aty. Po ishte shumë më lart nga pjesa ku isha unë atë moment. Unë isha te fundi, po thua, ose te fillimi, jo te fundi se. Okej. Okay. Çdo gjë ndodh në floor, themi ne. Në katin e parë ndodh. Në katin e parë, apo jo. Aty vjen klienti. Aty mësohet gjithçka. Aty shitet produkti. Mhm. Dhe nëse fillon që aty, ke filluar nga një bazë shumë e fortë sepse kupton klientin, fuqinë e klientit, fuqinë e psikologjisë të klientit. Dhe mua kjo më ka ndihmuar shumë se 6 vitet e para un kam bër rolin e makeup artist po dhe të sales person. Mm-hmm. Dhe u mësova si të shisja, si negocioja diçka që kur hyra në korporat nuk e kishin atë eksperiencë. Dhe ajo më ka ndihmuar mua për të çarë dhe më tutje se flisja me autoritet për klienten. A janë kompanitë e mëdha Linda? Nuk dua të them të pashpirt, po po të pashpirt. Po, okay, të pashpirt e të egër ja, që nuk falin, sepse po falën dhe po morën me këto gjërat njerëzore ja, ke shumë there për të is no room for mistakes. Sepse ka aq shumë konkurrencë. Un po thuaj se kur kam filluar të punoj në këtë fush, nuk kam takuar, nuk kam pas lidhje me shqiptarë, sepse po thuaj se mund të isha vetëm shqiptare. Që ju futa kësaj rrugë shumë agresive, shumë kompetitive, konkurruese shumë. Shumë konkurruese, me shumë femra, që në momentin që, do më dhënë, kur s'bëje gabime, të bënin që të bëje gabime. Por, duhet ishte shumë e fort dhe shumë e prerë, dhe ndoshta kjo gjë nga që jemi dhe shqiptar, e kemi pak edhe një damar kështu si pet forti, themun, që na ndihmon të ecim përpara sepse mendojmë dy herë, kupton? Ç'a do ndodh me fundit? Do më hiqin nga puna. Po le të më hiqin nga puna. Gjë që një amerikan nuk e amerikanët i bëjnë shumë, po më vin tani në korçaçe, tek lif punës. Tek lif, po. E kuptoni. I bëjnë uzmet sepse nuk janë kokfortsinë ose hot-headed, I guess. Ne kemi një damar. Se kanë këtë damarin tonë. Jo. Imagino të kishin dhe damarin tonë. Oh, faroje. Si ka mundësi që me këtë damar ka ishte bukur dhe që të qonë për para ne, kështu me njëri tjetrin se si jemi? Qëpar në mungon? Qëpar kanë ata? Qëpar duhet kishim si Amerikanë? Kanë anën, janë shumë politikanë. Okay. Amerikanët diplomat. kanë një diplomaci oh, të përkryer. Oh, darling, you look so good. Po. Nuk ta thonë asnjëherë fjalën. Ashtu si që është, ndoshtë edhe jo për të ofenduar, e kanë këtë kulturë, ne jemi më drejt për drejt e themi ashtu si që shikojnë. Amerikanët e kanë pak shumë, me sweetie, me honey, me darling, derisa ta thonë në mënyrat e tyre.
Tani, ti mbrite dhe hape kompaninë tënde kozmetike Pinch of Colors, më pëlqen titulli yt. Është shumë Pinch. Bukur, Pinch of Colors, shumë i dashur, shumë simpatik. Ka shumë ofertë. Nuk patë fare frikë se mund të riskosh me një tjetër kompani kozmetike ku të gjithë po prodhojnë. Të gjithë. Dhe duke ndonjëherë sikur oferta është më shumë se sa kërkesa, apo ka vend në New York. Kur them unë që kur për njerëzit që hapin kompanitë të tyre, duhet të jesh edhe pak nuk e di nëse fjala egoist është, duhet të jesh në selfish egoist. Selfish, në kuptimin e fjalës. Vanitos, pak, atë që po bëj unë, atë që po bëj unë nuk e ka njëri tjetër. Okej. Okay. Domethënë mund ta kenë të tjerë se në fund ditës boskuq është. Po shesim kozmetik, gjëra që janë bërë prej qindra vitesh më përpara. Por është ajo ideja që thua what I have is special and what I have is different. Dhe në qoftë se ti e beson atë koncept dhe beson te produkti që ti krijon, nuk trembesh nga konkurenca, nuk trembesh nga asgjë. Çfarë të veçante kanë produktet e Pinch of Colors? Pinch of Colors ka qenë kompania e parë që është krijuar me idenë e një kompanie sustainable. The sustainable waterless. Pra nuk kanë shumë ujë. Nuk kanë ujë fare. Jo s'kan ujë, domethënë nuk ekziston ujë në përbërjen e tualetit. Arsyeja që doja të bëja këtë gjë është ishte sepse doja të krijoja një kompani që i përgjigjeshe një nga like world developments që i përkasin. Është dhurata e lindës. Kanë mbi të gjitha dhe aromë shumë të mirë. Kanë një shije dhe janë si të thata pak, janë të që nuk janë të ushme, po është një. Që është një glossy. Është glossy. Është lip oil. Me këto të dyja do të bëj, gjithë sezonin e dytë zëm e mirën. Ideja ishte të krijoj një kompani që nuk kishte ujë në përbërjen e saj. Dhe ka qënë një koncept në 2015, kam qënë një udhëtim në Kore. Dhe Korea është shumë avancuar në teknologjinë e skin care, make-up, ja kanë kaluar dhe Japonisë, mund të them. Dhe aty për një moment... Ja kalojnë dhe vejgjit të mdhejnë në njerë, më pëlqen që po ja kalojnë Japonisë. Kanë investuar shumë për të arritur aty ku janë, dhe bravo, se kanë bërë një pun të shkëllqyër. Dhe për një moment, në një takim me një nga laboratorit në Kore, u përmend fjala waterless. Po nuk përmend si kategori, po thjesht një fjalë. Ishte thjesht një fjalë që më kapi veshin. Dhe kur jam kthyer në New York, kam dhe një prezantim të madh se isha edhe pjesa e Trend Forecast, që domethënë parashikonim gjithë trendet që do vinin në botën e kozmetikës dhe parfumeve. Dhe kur ktheva në New York, kam dhe prezantim edhe një nga trendet që un identifikova ka qenë waterless. Mirpo asnjë nga kompania që punoi në atë moment nuk e kapi si koncept. E po prandaj s'kan kompaninë vet kozmetike ata. Dhe ishte duke thënë it's a big trend, we should focus on waterless. Bra. Po nuk te cila kompani ishe kur nuk e kuptova? Atë kam qenë Laura Geller. Shumë mirë. Kompani tjetër, po. Më vonë fillova të bëjam pak më shumë research dhe waterless është një produkt që në gjuhën e kimisë quhet anhydrous. Anhydrous është një produkt pa ujë. Ideja është që në vend të ujit ta zëvendësosh me vajra natyrale, me janë esenca gjalpi natyral, ekstrakte që të ndihmojnë për lëkurën shumë më shumë se një produkt që ka ujë. Uji përdoret më shumë për efektin e të dilute the product, do me thënë që ta bëjmë të ujshëm. Por e bën produktin edhe pak më të lirë, sepse kur heth ujin, zvoglon sasinë e produkteve, e materialeve të mira, esencat, ekstraktet, do me thënë, vetë 80% ujë dhe 20% gjërat që funksionojnë. Ah, interesant. Je vetëm që e ke këtë waterless apo ka dhe të tjera? Mbas nesh filluan shumë kompani të tjera, po. Shumë të tjera, biles edhe L'Oreal dhe P&G dhe këta tjerë filluan të hynin në të njëjtin rrugë që waterless është important për të mos sakrifikojmë ujin e pishëm,
sepse pa ujë nuk jetojmë dot. Ke arritur të gjesh personazhe të famshëm, ke dashur ti të kesh personazhe të famshëm, që është normale tek kur vjen puna tek marketingu, që e blejnë e përdorin Pinch of Colors, pa, për shembull? Po, kemi patur goxha celebrity që i kanë përdorur, do me thënë, se i kanë dashur, Gal Gadot e ka përdorur. Gal Gadot, po, ma të qenë Gal Gadot, shumë, ka shumë karakter. E kemi dhe një Instagram, kër e ka vënë, si së marat fikët, se nuk e besoja. Kemi patur edhe Lucy Boyland, që lot të filmi me Bohemian Rhapsody, oh, që mori shpim Oscar, aktoria bjonde, edhe ajo, Lucy Boyland. Luante rolin e bashortes së Freddie Mercury. Po, po. Okay. Edhe mori dhe ajo gjatë shpime. Nuk kemi bërë marketing të paguar të mdrejten, kemi qenë me fat që shumë nga revistat e modës në përbot, sidomos e të New Yorkut, nga Vogue, Marie Claire, Glamour, Allure, dhe më të gjitha njojturat, na kanë dhe një support shumë të madhë. Dhe jo se kemi paguar, se kur i paguan, of course, do t'japin support, po. Kemi qënë me fatë se na kanë përqyër si koncept, si brand, si produkt, e na kanë dhe nga gja ndim nga janë. Bukur shumë. Po ndërkohë të gjitha këto ndodhin, kur ti ke dhe tre fëmijë në tre mosha shumë të ndryshme. Shumë të ndryshme. Dhe unë kam mësuar që edhe kur folëm paraprakisht, që kishe një jetë me një ritëm frenetik, për shumëll që nga mëngjesi ku ka shumë njerëz që kanë fritë i japin makinës në New York, në Amerikë, se ecin shumë shpejt, po më the që të pëlqen ajo adrenalin. Pa. Dhe nisë ditën herët në mëngjes dhe në dhullë në mbrëmje, përveç punëve të tua, zyrën e ke në shtëpi, pa, të duhet të merresh me tre fëmijë që vajza adoleshente, djali më në mes, edhe një vogël fare. Edhe një vogël fare që është 2 vjeçë. 2 vjeçë, po. Është ajo që thamë përpara, you set a goal, edhe është ajo, do më thënë, çfarë kërkon nga jeta. Më pëlqen të jetja e fëmijëve, i dua shumë fëmijët, i pata në shumë momente të ndryshme të jetës, po kjo ka qenë fakti dhe punërave që kam patur, lëvizeve të shpeshta në përbot. Por, e ke gjetur gjithsesi kohën? E kam gjetur kohën për arsye se kur bëra të parën thash nuk bëj më. Se ishte shumë e vështirë, për e të parë prindë, të më thënë, ka qënë shumë e vështirë. Por pas amin të kishtë alia vetë, kur u bëjë dyti, dyti doli angel, e thash, ua, 10 të këtil të kemë, nuk, se kam problem fare. E treta erdi surprizë, në kone e pandemis, një kohë shumë të të mërshme. Por, po pushimi ishte challenge. Ka qënë ajo që në mbajti shumë trurin në regull. Qëfar është një gjë që të pëlqen shumë nga New Yorku, përveç fakti që t'ka dhenë gjithë këto mundësite dhe që është kompetitiv dhe po je i talentuar, po punove, ja del, dhe diçka që në fakt, edhe pas i arin të gjitha, është një gjë që mungon. Për shëmbull, unë po ja fuskot e një kafe ekspres, ma të shien tipike të mesdheut. Për zoti, një kafe ekspres më mungon çdo ditë në New York. New Yorku ne adhuroj, sepse në radhë të parë më është bërë home, është shpia ime. Kudo që shkoj në botë, nuk ndihem rehat, për në momentin që në New York, në zhullin e New Yorku, se mund, sa hapen dyert e JFK, me zhurmat, me makit, me sirenat, me taksit, me njerëzit që të bërtasin, me gjitha to, është një moment që ndaloj dhe them, I'm home. Ndoshta nga që kam 25 vjetë aty dhe nuk njof asit tjetër më mirë se sa që njof New Yorkun, por është edhe energjia. Vajbi, ka një energji të papar, ka një prezencë, që është të mëngjes, çdo gjë kumzhin, jemi mësuar me zhurmë, nuk jetoj dot në qetësi. Jeton shumë afër Manhattan. Po, jam në një lagje që quhet Astoria, që jemi pothuajse një lumi vogël në ndan, aty kam qenë gjithmonë. Edhe në Manhattan jam çdo ditë, sepse aty bëj gjithë takimet, çdo gjë ndodh në Manhattan. Dhe jam e knaqë se Astoria është pak më neighborhood-si, i themi ne, ka pak më qëtësi nga Manhattan-i, po njësoj, New York është njësoj. Flasin shumë për para njerëzit në Amerikë, vetëm për para? Apo flasin tani dhe për wellness, e po flasin tani dhe për dietat edhe... Po dhe wellness e paraja, aty delë, sepse duhet të blesh edhe wellness. Po, kryesisht njerëzit që jetojnë New York ju pëlqen paraja, sepse... Ka punë, ka jetë, ka mundësirat shumë të mdhaja dhe kryesisht njerëzit që janë aty janë për para. Për qëfar duhet paraja dhe për qëfar nuk duhet fare, në fakt?
për disa gjëra që thua, këtë nuk e bën paraja. Për çfarë duhet paraja? Paraja për pa lek, pa para në New York ose kudo, po sidomos New York është shumë i shtrenjtë. Nuk mund të jetosh dot. Domethënë shumë njerëz edhe lëvizin nga New Yorku për faktin që nuk janë, nuk arrin dot të bëjnë atë lek që të mbijetojnë. Por ka shumë gjëra që na mungojnë. Për shembull, edhe kjo qetësia, për shembull në Evropë, them se njerëzit e shohin më shumë jetën. Janë më të qetë. I shoh më, domethënë e jeta më të relaksuar. Shëndeti është më i rëndësishëm se sa leku. Kurse për ne leku është më i rëndësishëm se shëndeti. Ke shumë njerëz që janë të sëmurë me lloj-lloj sëmundjesh, vazhdojnë shkojnë në punë. Ke njerëz që janë nga 90 vjeç që çojnë në mëngjes dhe vazhdojnë shkojnë në punë. Adrenalin dhe paraja janë dy gjëra që New Yorku i ka. Kur vjen në Tiranë, vjen në Shqipëri, kur shkon në Korçë, takon njerëzit tu, në ju, kudo që shkon, çfarë bisedash dëgjon më shumë? Për çfarë flasim më shumë? Zakonisht dëgjoj shumë ankesa. një gjë që edhe më, do më thënë edhe vuaj, kur shof në disa persona që nuk më pëlqejnë se me të vërtet vuajnë, dhe jam tip që kur shof një person që vuan, filloj vuaj dhe unë nga ana psikologjike. Po është ngjitësa, sidomos anë këti tjetrit është ngjitës. Por më pëlqen qesh shpesher këtu, në bjes kemi qenë rrugës për në Korçë një. Me qëfar? Dhe ndaluam pyetëm një, ishte një gjagji, me një gomar në rrugë anash dhe i thash, "O xhaxhi, nga shkohet për në Korçë?" Thash, "Se ishte era e parë që jepni makinës." Më pak dëgjoj tani, them tama. E shkon te asfaltin këtu, tha? Po, ndiq asfaltin, tha, dhe në Korçë do përfundosh, më tama. Ne ishim fillim Tiranës. Jan disa momente që janë shumë funny dhe janë shumë origjinale, shumë authentic, gjëra që nuk i përjetojmë në një qytet si New Yorku. Njerëzit janë shumë guarded, tërkohën e kohës, kurse këtu e kupton, ta themi. Ta themi ashtu siç është. Po flasim për shumë gjëra, domethënë shoqëria tonë kemi shoqëri shumë të madhe këtu. Kryesisht shoqërinë e Rumanisë, që u ritëm bashkë. Si jetojnë ata? Janë të kënaqur? Jetojnë mirë, po si gjithmonë njeriu them që gjithmonë kërkon për më mirë. Po. Edhe ata që janë mirë, gjithmonë flasin për ide, domethënë gjithmonë kanë atë pas kur vim në Amerikë, pas kur vim aty. Çfarë i thua kur thon, pas kur vim në Amerikë? Amerika është shumë e vështirë. Por çfarë i paralajmëron më së shumti? I paralajmëron për faktin që ta them, po po, duhet të kesh për Amerikën. Domethënë kur mendon faktin që këtu pi 4-5 kafe në ditë, është diçka që aty nuk e mendon. Aty merr një kafe në mëngjes dhe je duke vrapuar, të kapësh trenin, të shkosh punë. Gjatë orarit punës nuk merr pushim dreke dhe zakonisht do ikësh nga puna në orën 8-9 ose kur punoj në korporat 80-90 orë në javë, po. Pa ndëlim. Tani në qofë se je person që e do këtë ritëm jetë, New York, Amerika është për ty. Në qofë se e mësuar me jetë pak më të qetë, më lento, them dhe mendosh disa herë. Fëmijët flasin Shqip, që të tra. Po. Mendon do një herë për shumë një kohë të tretë në një kapitull tjetër tjetës të vish të ratohesh në Shqipëri? Është pyetje. Të pishat e ekspresin. Është, ja, është pyetje të jetoj, nuk e di. Ja. Nuk e di. Sepse kam qëndruar periudhe të gjata në Shqipëri, të gjata, do të them, 3 mujorshe kam qenë. Dhe vjen një pikë që I need to get out. Më është ajo, ndjenja e duhet të shkojmë mbrapsht në New York, sepse aty është vendi im. Aty ndihem, të më siç e thashën përpara, aty është my home. E kuptoj. Kurse këtu prap, sado ka shumë gjëra që koncepte, jetese, mentaliteti, që unë jam larguar shumë e vogël dhe nuk përpuqen. Më pëlqen, kemi nevojë për histori frymëzuese dhe histori njerëzish që janë bërë nga puna e tyre. Shumë faleminderit. Faleminderit, Linda, edhe shumë. Shumë suksese. Thank you. Takohemi në New York. Po, të pres.